Thot ti dënë të lutësh Muhammedin, nërsa vandrë ju në motrën tane, edhe ata jenë pa muslimat. Thot nuk mund të me prejtë fletë, se tu ka fjallë të Allah. Nëse vjen për më prakë shtanë nuk isë dhe, po edhe nëse vjen tjetra për të ja, edhe të ja jopë. Omer radiallahu anhu kishte marrë shpatën për me shku me vrape Omerin sallallahu alaihi wasallam. Dhe rrugës duke shkuar, po i thot një njeri cili e fshehte imanin e tij. Thot ti dënë ta lutësh Muhammedin, ndërsa vandrë ju me motrën tane, edhe ata jenë ba musliman. Pra, me i fjalë, nëse dënë të fillosh të qka të regullosh mas pari, ata shmini rrëtheje, ta fërmitu, pas ta i këshëm e tjerë. Këtë formë, Omer radiallahu anhu, ju thyja mendje o këthyte të shpia motrës. Kur shkon ato e qeni sahabi, duke ja mësu lecim me Koranit, vandrët Omerit dhe motrës Omerit, radiallahu anhu. Dhe i mere i rejta ja, edhe vandrën, edhe motrën. Po motra Omerit radiallahu anhu, desë Omerit dhe ka qenë i vështirë, do bukur njëri jashpër. Jashpër, dhe sa ka qenë musliman e pa vërtetën, kër është ba musliman, ka qenë e jashpër në të vërtetën. Ka pasur një fletë, cilin ka pasur ajetë Kuranur. E që e kërkon Omerit radiallahu anhu nga jo, thot ma jep. Thot jo. Thot ma jep. Aje nuk pranën. Edhe rejtë të lëgutës e ka romë, me një flakaresh bukur të masë, ose do të e ka qavë dhe busën. Po, nëse konë Omeri jashpër, edhe i shti me aspekt, kjo konë motra Omerit. Që do thët, vlau me motrën gajnë pak. Edhe për mja thy menën Omerit, edhe për me tutë Omerit s'ke mujtë, mirë po asë motrën e Omerit për me tutë, me rej po për me tutë jashtë. Dhe s'parnë se e fletë. Thot, nuk bënd ti me prej këtë fletë, se këtu ka fjallë të Allah. Dhe ti i pa pastër, se si e musliman, nuk bënd të apre qëka. Thot, qëka do të me bëhën që me pas drejt? Thot, nuk shku me pas të mu. Shko në meri dhe e merë, këthej e pasaj dhe e merë realizën ajet e para surës Taha. Kër realizën këto ajete, Omer radiallahu ka qenë një menqër. Dhe, thot, këto nuk janë fjallë njërë. Asë nuk janë thënjët e ndonjë poeti. Thot, në të rekoni ku është Muhammedi. Po frika a ishte se tash një farforme e në të s'kishën bejës të Omerit, a i po lypë me po Muhammedin, po për çfarë arsye. Atëherë, i të regojnë Omerit radiallahu anhu se ku është Muhammedi a.s. dhe a i shkon të piramiri a.s. Rrugës, kur njëse po vjenë Omerit, shkon të i kalëzur piramiri a.s. dhe po vjenë Omerit. Atëherë, piramiri a.s. thëtë mësë të nëse sahaba të shkon, gjithë të shkon piramirët. Thëtë mësë të rikon nëse vjen për me pranu islamin mirëse vjen, po edhe nëse vjen tjetra për të japë, edhe të japë. Se piramirët të Allah sërën ka qenë i forë, i fëqishëm, po ka qenë edhe trim. Atëherë vjen Omer radiallahu anhu të piramiri s.a.s. dhe dëshmon shahadetin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kaq. Mas disa momenteve thot Omeri, oj dërguar i Zotit, a jena në të vërtetën? A kena të vërtetën? Po. A ka diçka për të se të vërtetës, për është mumbja? Po, për deri sa feja është të vërteta, na, do të me bo diçka për këtë fejë. Thot, qësë nësjone, thot, kam një mendim, urna thuje, thot, gjithë më bo, dy safë, rapa, ren, me shku të qapja me përdit të këbirë, Allah akbar, një ka thu njërës, se kjo është feja vërtetë. Thot, unë jam e ty.
Të dashur vëllezër, po flasim për Omerin në fillet e para ose në ditët e para të jetës tina. Në realitet, për ditët e para ose në momentet e para të islamit e tina. Se me njëherë po e dim për kupton se nuk është e mjaftueshme vetëm ti je pjesëtar i një feje, edhe kur mos të dërtohesh se çka do të bësh, ose do të veprosh, ose do të bësh diçka për ta, ose të ndihesh në përgjegjësi se unë dhe ti dhe gjithë ne do të japim diçka nga vetja, jo vetëm në aspekte materiale. Po do të jam nga mundi, nga këshilla, nga thirrja, nga ofrimi të njerëzit tek e vërteta, duhet secili nga ne ta ketë këtë ndihmë. Atëherë, Omeri radiallahu anhu këtë formë u miratua kërkesë ose propozimi tina dhe të gjithë u banë dy safat se njërin në udhëheqte Omeri radiallahu anhu dhe tjetrin në udhëheqte Hamza. Dhe shkuan drejt xhapit duke të përdit tekbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Në këtë formë, kur mbrinte xhamia, Kurejsh, jo që do të heshtin tash nga kjo që po e shofer ku i kishin tronditur ata me këtë pamje një farfor, me këtë tekbirën dhe me këtë hapje dhe deklarim haptas të islamit. Atëherë filluan rahin. Filluan morrej. Thotë Omeri, jam e deri në vakt të drejkës atë, ka qenë në gjithë, deri në vakt të drejkës të rejnë ta. Silla ta, silla, rreh një, rreh tjetër. Thotë deri sa në fund, thotë, kur ljoha mos musha me qëndru. E kam mërzur një për tyne Okbet e bin Muajit, ka qenë aj. Edhe thotë, ja kom vendos kishtin në sy. I kom thonë të fuju, le të largohen se të shkon sy. Edhe ka përtita e largon në njerë se më shkon sytë mua. Edhe i njerë largu njerëzit. Janë largu për tina atëre ka që Omeri radiallahu. Fillon Omeri, ose tash merë rrugën për më ufite të këshpia. Gjatë rrugës, ka qenë njeri i cili i ka bartë fjallë shumë. Ky njeri, kur ka të ishte kush, për me dhanë një lajnë në Mekë dhe me marrë me shkreti Mekka për të, ju kanë drejtu këtina. Omeri radiallahu më thirë, po të regoj të diçka, është me kosh që mos me kalëzu për këtë. Thotë, s'ka problem. E pranoj. Thotë, unë ju mba musliman. Omeri radiallahu. Thotë, unë ju mba musliman. Edhe kjo i ikë nga dy hapë, ose të kështë hapë, i ikë nga dy hapë Omerit edhe janis në vërtim. O, banur të Mekës, Omeri u ba musliman. Por të sa momentet shkuta, këtë Mekka, e kuftoj se Omeri është ba musliman. Dhe shkoj me ndërë të Abu Gjehlit. Edhe në dërë të Abu Sufjanit, dhe të rëgjit në ndërë të tyre dhe të rëvësu një ba musliman. Dhe të të jarëpun dërën, thëtë në prishe ditën me këtë lërë. Kër këthejën, tek shpijave, i të bashkëshortës dhe fëmive, thëtë askush për ju e mos foli me mu. Ose e ba musliman, për deri sa dhe nuk ba një musliman, nuk ka kush me fol, ose një farforme, nuk ka askush me fol me mu e me bisedu kur gja, për deri sa ata mos ba një musliman. Gjalli vetë ka qenë Abdullahu ma i vogër se, do gjalli ma i vogër një mirë, fëmi ma i vogër një mirë. E që ndërë dhe të boma, bërë të flasme, thëtë pa, unë e qenë një vjetë atje musliman. Atëherë, Omeri thëtë, pa e të në gjalli, kur afrohet e kopë edhe rrej. E rrej gjalli vetë Abdullahën, thëtë, qysh ti marrë e muslimetarë, që një vjetë e bo musliman, thëtë e mos mi kalëzu babës, e mos me thirë në mund islam, edhe mu mos me të regu se të të nuk ka musliman. E në nalit e bëni Abdullah, thëtë po kosh me përzohë me të kalëzu ty, ku e marat të forës, ku e marat atë guzim që me thonë që më musliman, ti e mura e që më musliman që që më daja e lemo. Thëtë Abdullahu, thëtë dejri sa u vdejk baba, thëtë sa heri karon men të rasë që të karri.
Sa e kam në këras gjënë ka rejda ja. Po me pas dekune, e me shku në gjenem, që me pas dekune, e me shku në gjenem, pa i mon, ku ishe miti? Subhanallah. Të dashur vëllezër, familjarë tonë, që në farë djenja, farë përkushtimi. Familjarë tonë që s'po falen, a kërbojnë jam, apo mendojnë për ta heqajnë. Ata që po rinë me neve, po hajnë me neve, po pinë me neve, po flenë që atur, a kërbojnë detën aty në heqajnë. A kërbojnë menë se njerëzës nuk i besoj Zotin, nuk i kry namazin, nuk përnë që shtot Zotin, ku të tjetë fundi ti namazin. Subhanallah, atje s'keme të i korë të ashtë. Atje s'kemu s'na ipet atë njëherë rastë me jetuar. Atëherë s'na ipet atë njëherë rastë me kërku falë, me thonë o Zotë ma falë shumë që ta. Kur të kalojnë botën tjetër, atje ti kemë Allah e dhenje. Atje kemë është tjetër hesab, është tjetër milet, realitet është tjetër tretman, është tjera strukturë, çdo gjë është tjetër. Nëse kemë përjetu ato, po se kur ta përjetonim të kishëm mundësi me kallëzu dhe të ishte mirë, nashta kishëm marrë vesh ma shumë. Me pas tek baba që një vjetë e musliman, e unë mos me ka musliman për shku në gjermen, që ishta kështë bëtë ftyra aty. Të dashë vëzër, këto që a i thamë, për Omerin, kërejtje vesh një ditë, për një ditë që a i ka po. Vesh për një ditë. Momentet e para, deri sa faktikisht, sa këty do në funditës të shpjetë. Këtë dashë të nësër, njërë duhet jeti vendosur këtë fejë, duhet jeti fort, duhet jeti fëqishëm, duhet jeti njëri që është i përkushtu dhe i sa fejë në ta që ndëgjoj falën dhe që alikun atë që është në mira, u në qabli hadha astaghfirullah li, u në astaghfiru, innehu huwal ghafurur rahim. محمد